Shkëlqeu te Trepsha 89 e u transferua në Arau. Kalimi nga elita e futbollit të Kosovës te ekipi ligës së dytë të Zvicrës, Milot Avdyle po e shes si hap të madh në karrierë. E si arriti të transferohet në ekipin zestran dhe kush e negocioi kalimin e tij, Avdyle flet në Klan Kosova. Mua personalisht më ka bindur profesionalizmi që bëhet në Zvicër, po ashtu edhe kushtet që më kanë ofruar dhe jemi dakorduar që të nëshkrojmë kontratë 2 vjeçare. Për 18 vjeçarin, kalimi në Zvicër është mundësi për të zhvilluar si futbollist. Zvicrën e shosi një trampolinë e mirë për të arritur në top 5 ligat europiane. Besoj që me punën në stërvitje dhe individualisht do të arrij cokun. Milot Avdyli nuk është shqiptari vetëm te ekipi i Araut. Aty do të ketë përbash lojtarë edhe 7 shqiptarë të tjerë. Me thëmë të drejtë, nuk e kam pritur që më presin kashmirë, si dhe mos tresha shqiptare, Shkel Zengoshi, Liri Dëmbolja dhe Donat Rudhoni, gjë që i falenderoj edhe publikisht për pritjen e ngrëtë që më kam bërë. Milot Avdyli karierën e ka nisur të ekipi qytetit të Vushtrisë, por hapat e parë si lojtarë thotë se i ka marrë të shkolla e futbollit Kurda dhe trajneri Mehmet Kurda. E pa imbushur 18 vjetë, a i debutoj me Trepshën 89 në Super League. Avdyli në 25 ndeshe ka realizuar 4 gola dhe ka bërë 5 asiste. Milot Avdyli po ashtu është pjesë e kombëtarës U19 të Kosovës.